26 nëntor 2019. Shqiptarët u zgjuan nga tronditja e fuqishme e tërmendit. Britma dhe thirrja nën rënoja për shpëtim dhe jetë të humbura. 51 jetë të humbura. Qindra të shpëtuara nga ekipet e shpëtimit nga e gjithë bota. Fumana do t'i bënte shqiptarët bashk, duke vënë në jetë projektin më të madh të solidaritetit, të ndërtuar në Shqipëri. Infrastruktur moderne, e ndërtuar nga qeveria shqiptare. Plot 155 shtëpi, të ndërtuara nga Fondacioni Firdeus, për të na treguar se shqiptarët dinë të ngrihen. Çdo tull ka një emër, çdo shtëpi ka një zemër të madhe shqiptare. Thumana sot do të tregohet si shembulli që mes gërmadhave që la tërmeti, me besimin në Zot dhe sakrifica, dim të ringrihemi më të fort. Thumana do të kujtohet si mrekullia që ka emrin Shqiptari. Jam shumë i kënaqur që në këtë fitër bajram neve erdhëm dhe përurojmë 150 shtëpiat për 150 familje të Thumanës. Dhe sot që gjendemi në Thumanë, nuk është rastësishme, kur atë tërmeti të mërshëm, shumica e shqiptarëve ishin në gjumë. Dhe tërmeti të mërshëm i zgjoj, ëndrat e gjithë se cilit, martën gjesë pra karan tërmeti, në mërkurën kemi qenë, tek palati, dhe në të qasë që kemi ardhur, lotët së mbaheshin, emocionet ishin të forta, sepse në rënoja kishtë akoma viktima, a i të mërshën ndodhi, na dha më shumë fuqi për të nisur një mision të madhë, misionin shqiptarët për shqiptarët. Në fakt ka pas dy tërmete, jo vetëm një, tërmeti i cili ishte sprovë, mbasaj erdi i tërmeti fuqishëm shumë, tërmeti i bamirësisë së shqiptarëve kudo në botë, tërmeti nga Kosova, nga shqiptarët e Maqedonisë, nga shqiptarët e Malit Zi, nga shqiptarët e Preshevës, nga shqiptarët kudo në botë, u përgjigjen dhe sikur me zor pritnin bënin diçka të mirë për shqiptarët. Të enjtën shkojmë në Kosovë. Filloi një maraton ditën e enjtë dhe ka mbaruar në ditën e diel. Dhe nuk i kam besuar syve. Zemra s'ma ka kuptuar. Mendja nuk ma ka reflektuar kur kam parë në transparencën që kemi bërë që shqiptarët një vend i vogël kishin dhuruar për Thumanën veçanti 9.050.000 euro. Jemi krenar për diçka që bëjmë dhe jo të lavdrohemi. Për këtë arsye, neve pritëm me durim. Profeti Muhammed ka thënë, kush duron dhe ka durim, ajo është durat e madhe. Dhe besimtari vërtet është ai që kur ka tmerrës i Thumanës, duron, përpiqet, sakrifikon dhe ndihmon shqiptarin e vet. Neve historia na ndau në Troje, po zemrat tona kanë qenë gjithmonë një. Vlezër dhe motra të Thumanës, ti gëzofshi shtëpiat e juaja. Mëngjesi i hershëm i 26 nëntorit të 2019-s shënoi një nga katastrofat më të mëdha natyrore për Shqipërinë. Një tërmet shkatërrimtar me magnitud 6.4 ball të shkallës Richter goditi vendin. Thumana ishte epiqendra, ku tërmeti i 26 nëntorit goditi më fort. Brenda një çasti, kjo qytet e lën pas dore ndër vite, u kthye në një rënoj që përngjasonte me një gërmadhë lufte.
30 sekonda sa një jetë. Të merë. Frikë. Angth. Panikë. Një realitet që nuk i përngjason të realitetit. Kështu do të kujtohej 26 nëntori 2019. Kur krahët tërmeti ishën në shpinë time private edhe dola këtu ke pallatet. Edhe ishte këput një pjesë aty i pallatit dhe erdhe me pamë atje. Po, ishin njerëzit mrena. Dhe ca i nëzorën gjallë, ca ishin... I kështë zanë në atje poshtë. Po, edhe imshme ishte. Edhe imshme ishte. Ata nuk arre kur. E që i ka të motra e vlezë zikina në tokë. O Zot, dhe që Zot kujtë më si raftë, që si kletë i kina pa. Ma të kishë, së s'kisha në gjuj, aqë vjetë që si japë, së kishëm gjuj në jera tërmet. Ky ka qenë të merë. Kush më se paftë këtë histori e tërmetit, kujtë o Zot. Ja. Ku këmë dalë jashtë, që të gjë nuk shishë veç bardhë veni. Nga ty mi, veç këmë vëdy durët kaptanit, veç o Zot pështon njërësit. Asë gjë tjetër. Kur na dalë ke porta, thushin, kërkoshin të ke palatet njim, kjo ishte më e forta. Luqshim Zotin, asë gjë tjetër, o Zot, bëm rekullia në pështo. Rëpë në udëshin e, të ishim gjallë. Kitë nusë ka qenë 7 zëmë gocë, 4 mushe gjysë. Jo së ndulli jashtë, nga sikleti. Bolu tremë, përtiqa, ulëriqa, dërshë Zotin, e pështë e Zotin. Zoti është i madh, bëm rekullia. Dritjet e fuqishme të tokës lënën rënoja plot 51 viktima. 23 prej të cilve në Fuman. Mbi 1000 persona u plagosën. Qindra banesa u shkatruan. Disa ditë pas katastrofës, Thumana u shndërrua në një gërmadh të frikshme. Dhimbja ndihej nga do. Jeta, dukej se kishte nga dalsuar hapat, ishte bërë më gri. Memoria kishte ngelur në atë mëngjes të zi, të përsëritur ditë pas dite, natë pas nate. Thumana është goditë më shumë se gjithë zonat tjera, se tërmeti ka qenë nga Kavaja deri në Lezh, që janë dëmtu shumë, po Thumana është dëmtu më shumë nga gjithë. Me njerëze, me ndërtesa e me gjithë gjërat ashtu. Për tre ditë me radhë, kora tërmeti, aja fushë sportit, aty që ka qenë një fushë sportit, u mbush me njerëz, me çadra, shiu, binte, me vështirësi shumë të mëdhaja. Kush më se paftër i bija ime, që kina pana, së mbi të nërmen për vete, veç të tritë. Në ka vdekin ose kushon i burit, me gjithë djelën e djalit, 7 vjeqë, a i rje vata, i thore, që e zunën rënoja me fmi. Polisi ka lërgu plakën që një rëjnë të kështë, ka thore mu më letë, më bje rasa, ka thore. Vetën djalin më qitë, i qitën të dy të fëtej. Unë tre javë s'këm qenë të rezi, si e pësha dumë qa folësha, nga sikleti. Shko mi mërtë, del mi mërtë, futu mi mërtë tjetër. Të mirë lejtë pa më na. Me një në reka të si dhe në tohë kërthej. Në dhe më shpirti. Me njëherë pas tragedis, Fondacioni Firdeus u gjëndë pranë të prekurve nga tërmeti. Nga lajmet që shikuam ishte dëmtuar më shumë Thumana edhe Durrësi. Gjithë miq shok, atë ditë që ra tërmeti, kishin shkuar më përpara në Thumanë. Dhe më thamë, bëje sa më shpejt një vizitë se do të shikosh një situatë një jashtëzakonisht vështirë. Dhe shkova atë po atë ditë, sa po u ballafaqova, aty kishte ambulanca, ishte policia, ishte një situatë kaotike. Viktimat ishin akoma në rënoja, edhe aty mund të them që lindi ideja për dhënë një kontribut në Thumanë, isha i paqartë se sa dhe si, por
mendoj që ky është sebebi kryesor që u fokusuam në Thumat dhe deshëm të japim një kontribut për këtë vend. Direktën tuaj lidhesha me Visin në telefon, më thotë do bëjmë Thumanën, vëlla. Kjo fjola, do bëjmë Thumanën, vëlla, se më thënë tre fjallë, po me të dukë shu si një 3.000 vite largë, një fjallë goje, Thumana. Thumana ishte shkatru totalisht. Thumana, dhe më thënë, përveç njerëzve të ndjerë, tashmë që kishin ndru jetë, ishte bërë rafsh. Ishte vetëm një grehin, mund të aqyuj, e cile ishte shkatru totalisht. Sa u tha, do bëhet, fillon thirrja. Elisnaçi bëri bashkë shqiptarët e jo vetëm, duke organizuar për orë të tëra maratona bamirësie, për të rindërtuar banesat e dëmtuara nga tërmeti shkatrimtar. Ndërkohë që unë merresha me fëmijët, Elvisi ishte në Thuman. E pash atje nëpërmjet televizionit dhe pastaj pas një momenti tjetër e pash që ishte në Kosovë. U shqetësova shumë dhe e mora në telefon e pyeta se çfarë po ndodh, me çfarë po merret. Ai ishte gjatë gjithë kohës në lëvizje dhe gjatë gjithë kohës në përpjekje për të bërë diçka të mirë. Nuk e di se si e gjeti forcën dhe të arrinte që mes lëkundjeve që vazhdonin të tokës, të shkonte atje në epiqendër të tërmetit dhe të mundoheshte që të bënte diçka për ato njerëz. Përsa i përket maratonës e misioneve, momenti parë i pabesueshëm për mua ka qenë qëndrueshmëria e Elvisit. Ai qëndronte deri në 3-4 të mëngjesit. Pastaj neve shkum prantin në Kosovë dhe aty ishim afër dhe mbi të gjitha dua të falenderoj mikpritjen e të gjithë vëllezërve dhe motrave të Kosovës që na qëndruan pranë dhe që ishin një suport shumë i madh për jo vetëm për ne, por për të gjithë ata që u vendosën atje. Normalisht që ka qenë në ankth dhe frikshme, mungesa e sidit e shtonte frikën sidomos tek fëmijët, o ma po kur do vi babi, o ma po pse s'osh babi, se gjithsesi është krijohet, shtohet siguria kur janë të dy prindrit aty. Emisioni Shqiptarët për Shqiptarët ndryshoi formatin e tij. Me rreth 30 orë transmitim televiziv live në Kosovë dhe Shqipëri, Elvisnaçi dhe Sidrit Bejleri ftuan shqiptarët në çdo cep të globit që t'i bashkoheshin kësaj nisme humanitare. Të janë të njerëzve që kontaktojnë nëpërmjet numrit të telefonit për t'i kaluar në bankë. Për t'i kaluar në bankë. Për t'i kaluar në bankë. Ishte Gani Shabani Ferizaj 1000 euro, Fadili Austin 100 euro, Fatmir Zinullahu Zvicër 100 franga, Agim Bunjaku Zvicër 100 pranga. Në qovë se ne do jemi sot me shqiptarët, po, do i arim 1 milion, do jemi për 2. Jo se do t'i bëjmë 2, po ishala, po përdem që se këtos janë paraja ase Shpëtim Deskut, ase Miru Shkabashit, ase Elvis Naçit, ase Sidrit Bejleri. Këto ditën e hënë, maksimumit martën, bëhet transparencë totale e gjdo qindarge që kanë dërë shqiptarët. Sigurisht. Bëhet transparenca e sa shuma, ku do shkoj ajo lek për lek, qindark për qindark. Mira shqiptarë ju bashkuan nismës dhe kontribuan që nga shuma më të vogla, deri në 250.000 euro një personi vetëm. Gjëtë këtyre transmitimeve maraton, umblodhën përmes platformave të ndryshme online dhe transakcioneve bankare, rreth 9.050.000 euro. Kjo maraton bamirësie, përqoj mesazhe të forta sensibilizimi dhe humanizmi. Një ka momentet më të bukura për shembull ishte kur Elvisi erdhi në shtëpi dhe më tha që do dhuroj vetë 10.000 euro nga të ardhurat e tij. Me thënë drejtën ishte një kënaqësi shumë e madhe, unë ndjeja gjatë gjithë kohës që edhe ai duhet bënte diçka. Dhe duke përfshirë edhe veten, dhe ne duhet bënim diçka. Jo vetëm t'i bënim thirrje njerëzve që të bashkoheshin për të mbledhur fonde, po të ishim pjesë e kësaj bamirësie të madhe. Dhe Zoti e shpërblen më shumë se sa t'i jep. Dhe më thonë drejtën, shpërblimi ka ardhur në mënyrë të jashtëzakonshme. Ka ardhur në mënyrë të dhjetra dhe qindra fishuar, dhe kjo është përkthyer në dashuri në zemrat e shqiptarëve. Quhem Riza Jaupi, jam nga Australia, jetoj në Dandenong. Këtë fondacion e kemi formuar për të ndihmuar vëllezërit tonë shqiptarë të cilit ka nevojë për ndihmën tonë. Në shoqatë në Dandenong kemi grumbulluar 134.000 dollarë të Australisë. 134.000 dollarë të Australisë. Do të thotë i bie në euro 83.000 euro shqiptarë të Australisë
dërgojnë për shqiptarët në Shqipëri. Na e jep mesazhin tonë të lutem. Edhe e kam 9 vjeçare. Edhe po të me jep të qenë avë për smita Shqipëris. Falendej shumë zemra vogël. Ik tani se na bëre me qajt. Është 9 vjet Elviz dhe jep ndon kushtime të saja për fëmijët e Shqipërisë. Për humor, ju ka vajt në herë mendja të thoshit, ore, sa shpejt i bëm, po sigurt i majmë vet, mos i çojmë destinacion. Jo, pyetje me spec, pyetje shkodranësh. Ja, shpresojmë që jo. Po tani jemi në shumën 184.000 franka. Kështu është. Është së një fërshaje, simbolika. Shumë bukurësit, hajde të lutëm. Për... Drejtëm nga kamerat. Po. Lezër, motra ndëruara shqiptar. Nali dhe Oti, dy qunat e mrekullueshëm. ...184.675.4 franga. Po. E përkëthyrë në gjuhën në emisionit ton. Jo. Zakonisht, tash ise, kur shojim imazhe të tilla, duket ke parasysh ato që fitojnë llotaritë e tjera e tjera. Çapo që kjo është llotari për gjithë shqiptarët. Këtu. Si, hajde bëjmë selfie, çoja çunave, ta hedhim direkt të mësosh dhe faqen. Dhe un kam një sugjerim. Mos harroni Sidin që ta përfshini në herën atë humorin që boni, se Sidin e keni një shpërdë. Sidomos kur të keni muhabet flokësh, keni të gatshëm. E, krau jam, ka bevo. Do jela. Nismës, ju bashkua i madhe i vogël. Fëmijët dhuronin nga kursimet e tyre. Të moshuarit falnin pensionin. Shqiptarët po tregojnë mrekulli, po mrekullia më e madhe si dhe golt është kjo princeshë 2 vjeçare që vjen me kutinë e kursimeve për të dhuruar për njerëzit që janë nevojë. Jam veteran i luftës. Respekt për juve dhe urime. Duhet të tregojnë një pak mujore për 170 euro donacion. Domethënë veterani i luftës të shajt të UÇK-s në dhuron pensionin e veteranit. Si tham, falë Elvis Naci. Derdhja e gjakut po bashkangjitet me djersën e punës. Madje një pacient i onkologjikut në stadin terminal me kancer dhuroi siguracionin e tij të jetës prej 38.000 eurosh për ata që kanë mundësi të jetojnë. Jam një pacient i onkologjikut. Kam një siguracion jetë që e kam firmosur sot dhe shkon diku te 38.000 euro plus minus. Dua t'ja jap atyre që kanë mundësi të jetojnë. Para se të përshëndes, në duhem Zoti e shëroft, kur një gjonë që e tjetëri thotë s'kam shpresë për jetën. Kur shef asaj që është ndjekës, duke në ndjek, na jep dhe i përgjësi më shumë të masin fjalët që themi, dhe të frymëzojmë shpresë edhe tek ai që thotë ndoshta do të largohem nga kjo botë, po duhet bëj vepër të mirë përpara se të iki, ose të janë raste që duhet bërë zgjedhje shumë të ndaja në jetë midis ty po të gjem belaja dhe s'don të arsohet gjithë kjo botë, dhe të gjen kjo sprovë dhe shef që e paktën po i diçka të mirë për ato që kanë shanse të jetojnë dhe pak. Kontributet erdhën nga Shqipëria, Kosova, Zvicra, Gjermania, Austria, Shëbaja, dhe kudo ku ka shqiptar. Vetë banorët e Thumanës thonë se që prej fillimit kanë qenë besim plot se Fondacioni Firdeus dhe Elvis Naci do t'i rikthen të shpresat, dritën dhe jetën pas tragedisë të mërshme. Kishin besim se erdhe më përsi për ai Elvis Naci, edhe më përsi për ai dhe diskutoj me njerëzit, ta di bëjmë këto gjitha. Kur na thanë se do ta marrë Elvis Naci me ndërtu shtëpia, po të betohem, unë sa më pas ngrit ato njerëz që kam tonë.
pres më hap drite e shile. Dikuj ti thonë, për zoti, ashti madhë një ndërt edhe, një ndërt pret. Po ma ervisna që me thanë drejten, ka po pun papame. Tërmeti 26 nëntorit goditi shumë qytete. Edhe Durrësin, ku vëllezër të Kosovës humbën jetën. Punonin në Shqipëri për të patur një jetë më të mirë. Ëndra e tyre, të kishin një shtëpi. Ëndër e prerë në mes. Pasi një çast të vetëm, trupat e tyre do të gjendeshin poshtë rënojave, duke lënë fëmijët jetim. Fondacioni Firdeus, bashkë me shqiptarët, ju gjendën pranë. Për të qenë pranë jetimbe dhe për të plotësuar ëndrën e tyre për shtëpi. Ngjarja u bë edhe më e dhimbshme, kur familjarët treguan se ata kurrë nuk u thonin të dy bashkë, pasi kishin frikën e ndonjë aksidenti. Por me sa duket, fati ishte përcaktuar pikrisht kështu, që ata të iknin të dy bashkë. Në varrimin e tyre, morën pjesë mijëra vetë nga trojet shqiptare dhe diaspora. Ishte si një homazh dhe për të gjithë viktimat e tërmetit të nëntorit në Shqipëri. Kemi lajm të mirë shumë. Kemi lajm nga zotnis Satkiu. Satki jeton në Gjermani, është i Tetovës, edhe më thot i kam dhënë 1000 euro pardje. Pardje kur u hap fushata. Po. I dhash tash edhe 5000 i ka kalu. Edhe një shtëpi do ta jap dhe i pension për jetimët që folëm pak më parë. Si drejt, këtë shtëpinë kemi më pak si më luksoze. Edhe ka diçelsa. Tash, të dierës, të t'jap dadit. Hajde me bismillah. Qele. Po këtë dierë, kush e hapë? Dadi, hajde me bismillah. Në përgjësi ty, gjithashtu dhe vlasatkin, për mundësin e dhe gjdo muj që në ndimon për fëmit. 350 euro për jetimat e ISTës, dërsa për jetimat e shumësedini 500 euro. Dhe me thonë, në vit të dy familjet, ti kumbi 12.000 euro pension. Në dyrt, zotit që përblif ty, familjen tonë dhe Allah ju bekof. Bëllë që nështë të mërzirë normal që su në hek i korë, dhe i të tesë, po gajlën e thmive dhe më tonë mu ka hek krejtë. Në disa po më kuptoni. Thank you.
Pas përfundimit të maratonës së bamirësisë, është punuar intensivisht, ditë dhe natë, për 155 shtëpit, ku do të strehohen të dëmtuarit nga tërmeti. Kuptohet shumë shpejt me Zotin para edhe me zemën e madhe të shqiptarëve. Mbrapa atyre që bën bamirësinë dhe dhuruan, fondi u bë shumë i madh, 9.050.000 euro. Kuptohet, neve nuk u nxituam, ne donim të kontribuonim për Thumanën, kuptohet ajo ai fond që është plus është kontribuar në vende të tjera, por nuk donim të nxitoheshim. Se neve dhe aty ku ishin dëmtuar shtëpijat, mund shkonim, ja ndërtonim shtëpijat, po aty ku donin ato. Por duke qenë se po bëj një infrastrukturë madhe, po bëj një projekt modern, ne dëshiruam që përveç ndërtimit shtëpijave të atyre njerëzve që ishin dëmtuar, ne donim që të bëjë diçka e mirë për atë komunitet. Dhe kjo ishte sebebi që ne pritëm derisa qeveria shqiptare të bënte të gjithë infrastrukturën moderne, pritëm derisa çdo gjë shkonte në vendin e saj, derisa projekti tilte. Dhe ne i kemi qëndruar besnik atij projekti që është bërë nga institucionet. Është bërë një punë kolosale me terrenin e vështirë, ku u konsolidua trualli me shtresa të posaçme. Gjithashtu u bë e mundur shtrirja e rrjeteve të infrastrukturës rrugore dhe nëntokësore. Fondacioni Firdeus ka ndjekur nga afër punën e pandërprer për lagjen e re të Thumanës. Qëllimi ishte më i madh, që ato njerëz të jetonin më mirë se sa më përpara. Shtëpijat individuale të bënin në një qytet afër njëra tjetrës për të socializuar më shumë. Edhe sot, po ta shikosh se si është bërë Thumana, do ta kuptosh edhe pse ne duruam për të nxjerrë atë që është më e mirë. Dita ditës, ndryshimi ishte i dukshëm. Gjithçka dukej se por i lindte nga e para. Bashkimi dhe dashuria e shqiptarëve reflektohej në çdo tull që vihej për ngritjen e banesave. Themelet u hodhën të forta, e po aq të forta, u ngritën edhe muret e çdo shtëpie, që do të strehonin 155 familje që mbetën pa çatim mbi kokë prej asaj fatkeqësie. Bismillah, ja jam i knaq me gjithë, me që povej tullë, për zotin, jam shumë i knaq. Wow! Ti vune gjysë tullët, unë do dhe do pjo tullë. Mendoj që një nga ëndrat tona të përfunduara do të jetë kur e gjithë Thumana të bëhet. Kjo është si drejt Thumana, amaneti shqiptarëve që shpresojmë jo shumë larg të jetë plotësuar. Jenë bërë shtëpijat, jemi duke menduar dhe çështjen e mobilimit, pastaj gjelbrimit, edhe kjo këtu do të bëhet një lagje shumë e bukur, edhe këto njerëz
që kalu në trauma që të madhe të tërmetit. Shpresoj të gëzojnë edhe do të shikojmë atë pak shqiptarë të cilët kaluan një tmerr. Shumë shqiptar i gëzuan ato duke i dhuruar nga shpitre. Kur e shef këtu tash të materializume, gure, tulle, e kupton çfarë veprat kanë bërë. Jo, më mirë kuptojnë ata që kanë kontribuuar. Kjo është pra thumana e cila po ndërtohet dhe amaneti juaj po shkon atje ku duhet. Do të them amaneti gjithë neve, sepse ne gjithë u bëm kontribues në atë kohë. Ishte një situatë jashtëzakonshme, ishte një emocion i papërshkrueshëm, edhe sot e kësaj dite mund të thonë si arritet të gjesh fuqi 37 orë në një studio. Por ishte i fuqi edhe ne unë vetë sot e kësaj dite nuk e kuptova se si erdhi, se si i kishim ato energji, se si u bashku një frymëzim i madh shqiptarësh. Dhe u bëa i fond për 9.500.000 eurove, që pjesë e madhe është duke u hedhur në thuman dhe jo shumë larg, thumana do të marrë formën që i takon asaj. Le të bëhemi nga ato njerëz që nuk gëzohemi kur na mbushën duart, po gëzohemi kur japim dhe na mbushet zemra. Po më gja që në fakt është drejtë përfundimit thumana, po më gja më e pabesushme. Mu po më duke të vezi si lizën botën e qodirë. Unë kujtojnë ato shprej që i kemi laku dhe në anëban, jo vetëm ne, unë besoj gjithë shqiptarëve të manë i anëban si një refren në kokën e ti. Ajo babaj dhe nëna si djeli dhe hëna. Në këtë rast gjithë shqiptarët ju banë babë dhe nënë këtyre të pamundurve që vënulli fatkecia që vëshemë në gjithë shpit. Ashtë e sagë, babaj dhe nëna si djeli dhe hëna, por një djeli mrekullushëm, por i lindë edhe po shfaqet në thuma. Do kush i kujton pamje tragjike të thumanës, e gjunjëzuar nga tërmeti, por shqiptarët nuk e lanë në balt. Ata ju përgjigjen tërmetit shkatrimtar, me tërmetin e bamirësisë dhe humanizmit, e ashtu ndodhi. Sot thumana është krejtësisht e transformuar. Gjithçka u finalizua me sukses, për të lumturuar banorët e thumanës. Ne ka bë mrekulli e botës së zemë. Për më mirë s'ka. Ina shumë të knaqë, shumë. Unë për vetën time jam shumë e knaqëme. Ervis naqëja me shqiptarë për shqiptarët, na i kalun të kishen, po ma na u gëzona ku i knahim të shpia. Na të si kina pas, si kina pas të mira. Po ma këto zemër, jenë perfekt. E dim ku e fusim kokën, e dim që anë kanë ba. Ina shumë, nuk kina fjellë më tepër. Ma jam shumë e knaqme për shpinë. Shumë e knaqme. Shqiptarë gjithë si kanë kur në buru për ne, i thamë këtë fjallë dona. O, Zotë, ne i rujtë Allahu, ku janë? Jo shpërbleftë Zotë i me të mira, më s'pafshin kur kishë një të vetë, e në familje të vetë. Këtu është bëjë një punë shumë mirë. Shpija është e gatshme, vetëm me hymë brena. Ta shi kanë një shpi të reja edhe janë normalizu. Jëtojnë për mrekulli. Shpi të re, hapsira ka mrena
taman si në Evropë, jo në qytetet tona, po, po t'i shikojsh, atje, ka hapësira, ka ajrim, ka gjitha. Kanë qenë me kushtet dobta, shumë të këqija. Tani janë me kushtet çdo gjë janë me kushtet mira. Thumana Re është bërë një qytet turistik. Përveç ndërtimit 155 shpijave, neve këto shpija morëm përsipër nga që edhe fondi mjaftonte që edhe ti mobilonim. Pallatet që ishin ndërtuar përbëheshin nga 278 apartamente dhe ato u informuan që kanë nevojë për mobilim. Dhe neve përveç 155 shpijave që mobiluam, të shpijave që Fondacioni Firdevs kishte ndërtuar në Thumanë, ne pastaj morëm përsipër edhe mobilimin e 278 shtëpive që janë apartamentet në pallatet që kanë ndërtuar qeveria shqiptare. Mund të them që afërsisht janë 430 shtëpia të mobiluara vetëm në Thumanë nga Fondacioni Firdevs. Ligji secili që do të bëjë diçka të mirë mundet të përfitojë konceptin që nga rënojat mund të bëhet diçka e mrekullueshme kur qëllimi dhe vizioni është i qartë dhe kur ecet me konceptin Zoti para dhe ne mbrapa, dhe të patundshëm që jemi ndarë si shqiptarë në Troje, po në zemër jemi një dhe mund të bëjmë mrekulli. Besoj që kemi kryer ndaj atyre vëllezërve dhe motrave në Thumanë një amanet. Ditën e bekuar të Fitër Bajramit, 155 çelësat e shtëpive individuale ju dorëzuan banorve, duke çuar në vend amanetin e shqiptarëve. Në çdo tull të vendosur në shtëpitë e reja, është gvendur emri i gjithkujt që u sensibilizua dhe u bë pjesë e këtij misioni të madh. Naçi tha se që prej fillimit të nismës, synohej të krijohej një model me themele të forta për të rindërtuar Thumanën që të gjithë shohim sot. Fondacioni Firdevs organizoi një ceremoni madhështore për të festuar kështu rijetësimin e Thumanës. Nëna, baballar, fëmijët e moshuar ndihen më të lumtur se kurrë. Rreth flamurit të përbashkuar me një dëshirë e një qëllim, të gjithat je duke u betuar të lidhim besën për shpëtim. Prej lufteve qa i largohet, që është lindur tradhëtar, kush është burë nuk frigohet, por vdes si një dëshmor. Prej lufteve qa i largohet, që është lindur tradhëtar, kush është burë nuk frigohet, por vdes si një dëshmor. Në qofsh burri mëndshur, veç thelbin shiko, shpirti ka vlerë,
trupin. Që do? Po kur nuk e bujarin, as nder, dhe as virtyt, i humbur për jet, do t'jet emri yt. Ai do prehet thell në mbe, dhe shpejt do t'harohet nga të gjithë ne. Pra ndimosa je në jet, se fisë njerëzia s'të kujtojnë të vdekur, nuk i le neveria, ne ke pasuri, po vorat jepe. Nesër kur ti kësh, nuk do të marrësh gje me vete, ndo të kesh një zemër pa plak, ndimoj të varfrit, edhe ditë dhe natë, bukën u shkimin, ti vetu asil, po nderon veten, familjen, bë shembulli i mirë, çka e sot në dorë, veri në pëllamb, se shpinën e dorës hanesër me dhamb, mbuloje me roba njëriu në shkret, që edhe zotit ty të të mbuloj për jetë, për se mërsëmurët, të regovim shuri, se ndoshtë ndo një ditë së murësh edhe ti, nërsa atyre kje vuajnë, gëzimin e mbi pushë, të shkesh edhe ke për të parë. Ti vetë më i lumtur do t'jesh. E me qenë se ti nuk brellë si lypës në përdyer, falenderoje Zotin, po dhe nevojtarët, mos i nxirr zemër thyer. Vargje të Sadi Shirazi, Shakespeare i lindjes. Vëllezër edhe motra që jeni prezent këtu në Thuman, në këtë fitër Bajram, ju begatoft i madhi Zot. I nderuar Kryeministri i Shqipërisë Zoti Edi Rama, faleminderit që jeni me ne sonte në këtë përurim të 150 shtëpive. I nderuar Kryetari i Bashkisë Kruj Zoti Artur Bushi. Të nderuar teolog, përfaqësues të parësive fetare, artist, intelektual, po mbi të gjitha siç na ka bërë i madhi Zot, vëllezër dhe motra, faleminderit që jeni në këtë mbrëmje me ne. Për të gëzuar dhe për të parë një vepër të mirë që ka bërë shqiptari për shqiptarin. Në kohën që qeveria shqiptare përuronte 278 banesa, që lloj koha e krishtlindjeve. Sot 150 shtëpiat që ndërtoi Fondacioni Virdeos është bajram. Pse e them këtë? E them vëllezër dhe motra të nderuara se ato të cilët besojnë në Zot, mbasi i bëjnë adhurimin Zotit të gjithësisë, nuk kanë asnjë rol tjetër. S'kan asnjë qëllim tjetër. S'do të bëjnë asgjë tjetër. Por vetëm brenda mundësive, sipas mundësive, gjithë secili duhet të jetë afër atij që është në nevojë. Të shtri dorën kur tjetri është në hall, ta shikoj fukarajin e ta shikoj jetimin. Ky është mesazhi i të gjitha feve abrahimike. Kur ra tërmeti të mërshëm, shumica e shqiptarëve ishin në gjumë, duke fjetur. Dhe tërmeti i tmerrshëm i zgjoi ëndrat e gjithë secilit. Por në fakt, kur u zgjuam, u hapën disa ëndra të tjera duke qenë zgjuar, dhe këto ëndra ishin që ato të cilët u dëmtuan, ne ti gjendeshim afër, dhe sot këto ëndra që nuk ishin nga ato tmerri i tërmetit që na zgjoi, po ëndra zgjuar, realiteti është shumë i bukur. Thumana, pa frikë them, është bërë një Zvicër e vogël. Si u bëm pjesë, unë besoj fuqishëm,
që një autor i madh e ka krijuar universin dhe 7 miliard njerëz. Dhe veprat tona, ngjarjet tona, kurse si nuk janë të rastishme. Matematika është alfabeti me të cilin Zoti e shkroi universin, thot Galilei. Por këtë e tha para afërsish 5 shekujsh. Por një gjigant i madh tjetër, profeti Ibrahim, para mijëra vjetësh thot, ai i cili më krijoi formën më të bukur, ai më udhëzon mua në jetë. Dhe sot që gjendemi në Thuman, nuk është rastishme. Të gjitha episodet, të gjitha ngjarjet janë të lidhura, janë një matematik. Janë një caktim, janë një frymëzim, janë një udhëzim i një rruge që merr gjithë secili sipas qëllimeve dhe njeteve që ka. Un jam sot në Thuman sepse në atë ditë kur ka ra tërmeti, të gjithë jemi trembur. Të gjithë u ngritëm dhe dolëm në mëngjesin e ershëm. Kur i hap portalet dhe shikoi kryeministri Rama kështë shkuar në Durrës. Dhe u çudita për faktin se ne jemi mësuar me tërmete, po si jemi mësuar me viktima kur bjen tërmeti. Dhe pashëm Durrës kishte viktima. Unë kam parë në atë çast nga portalet që një person kishte ndruar një jetë nga tërmeti në Durrës dhe kryeministri Rama kështë shkuar atje. Dhe instinktivisht, edhe lidhet me matematikën hyjnore që thash, i dërgoj pa menduar ku do të jemi sot, një mesazh, vetëm një. Dhe i thash, keqardhje madhe për viktimën, qofse jemi të nevojshëm, na thuaj, çfarë kemi mundësi ta bëjmë. Kryeministri Rama qelloi që po vinte nga Durrësi dhe në atë çast ishte i lirë, më telefonon. Dhe më thot, nuk është vetëm një viktimë. Çështja, ngjarja është më e madhe. Sprova është shumë e madhe. Janë me dhjetra ato që kanë ndruar jetë. Prandaj ka nevojë për çdo shqiptar që do të japi kontribut, ka nevojë gjithashtu edhe për Fondacionin Firdevs. Të mërkurën kemi ardhur këtu. Martën gjesë pra ka ranë tërmeti, të mërkurën kemi qenë, tek palati, dhe në të qasë që kemi ardhur, lotët së mbajshin, emocionet ishin të forta, sepse në Rënoja kishtë akoma viktima. Në kohën që bisedoni për hallin e Thumanës, tërmeti vazhdon të herë pasere të binte. Por, tërmeti së në ndaloj dot. Por, a i të merë që ndodhi, në dha më shumë fuqi, për të nisur një mision të madhë, misionin shqiptarët për shqiptarët. Dhe në të njëjtën kohë, filluam ditën e enjte, pra të martën ra tërmetit, mërkurën erdhëm dhe vizituam të enjten, shkojmë në Kosovë, në ndrejtimin e moderatorit Shpëtim Desku, fillojmë maratonën, që pasha të madhin Zot, që është një dhe një i vetëm e zbën dy, filloj një maraton ditën e enjte dhe kam baruar në ditën e djelë, dhe nuk i kam besuar syve, zemra s'ma ka kuptuar, mendja nuk ma ka reflektuar, kur kam parë në transparencën që kemi bërë, që shqiptarët një vend i vogël kishin dhuruar për Thumanën veçanti 9 milion e 50.000 euro. Kur jemi qetësuar, kemi parë dhe kam kërkuar informacion, a ka ndonjë vend botës që një vend i vogël, siç është Shqipëria, me një popullsi kaq të vogël, të ketë bërë diçka të tillë, një maraton kaq të madhe dhe të ketë mbledhur kaq shumë lekë. Unë s'kam gjetur nga informacionet që kam kërkuar. Kjo tregoi, në fakt ka pas dy tërmete, jo vetëm një. Tërmeti i cili ishte sprov, mbas saj erdhi tërmeti fuqishëm shumë. Tërmeti i bamirësisë së shqiptarëve kudo në botë. Tërmeti nga Kosova, nga shqiptarët e Maqedonisë, nga shqiptarët e Malit Zi, nga shqiptarët e Preshevës, nga shqiptarët kudo në botë. U përgjigjen dhe sikur me zor pritnin bënin diçka të mirë për shqiptarët, sepse neve historia na ndau në Troje, po zemrat tona kanë qenë gjithmonë një. Dhe kështu erdhi. Kështu vazhdoi. Dhe erdhëm situatën që do bashkëpunoni me qeverinë shqiptare. Sepse do t'ju themi shembull, kjo është mësimi i madh në fakt, që mundohem unë ta edukoj veten në mënyrë të tillë. Ne i kishim në bankë 9 milion e 50.000 euro. Mund t'i mershim, bleshim shtëpia, u vishim bukur, mershim njerëzit, i futsim në shtëpia dhe thonim, ja kaluam qeverisë, ja kaluam fondacioneve tjera, ja kaluam gjithkujt, ja këto jemi ne. Por ne nuk e bëjmë këtë, a di pse? Ne s'jemi njerëz të vegjël. Ne donim bashkëpunimin, se donim këtë Thuman që ju shikoni sot,
sepse ai që bën bamirësi nuk ka lidhje me vet lavdrimin. Për këtë arsye pritëm me durim dhe shpesh herë dhe me kosto. Pritëm me durim shpesh herë dhe me kosto, sepse kishte njerëz të cilët thonin pse s'po i bëni shtëpijat. Se shqiptarët janë mësuar një pjesë e tyre që i duan gjërat shpejt, po jo të bukura, jo të përsosura. Ne donin bënim diçka e cila do të ishte model, të ishte diçka me të vërtetë e bukur, të ishte diçka që duronim edhe të ishim këtu sonte, që të jemi krenar për diçka që bëjmë dhe jo të lavdrohemi. Për këtë arsye neve pritëm me durim, derisa qeveria shqiptare ja dha dhurat jo Fondacionit Firdevs, as Elvis Naçit. Ja dha dhurat mira e mira shqiptarve që të ndërtonin këtu Thuman 150 shtëpijat për 150 familje shqiptarë të Thumanës. Dhe ne pritëm, deri sa u bëjë gjithë infrastruktura moderne, deri sa u bënë shpërnësimet, deri sa ishte harmonizimi me palatet që po bënë të qeveria, disa thonin ku janë shtëpijat, dhe ne nuk u përgjigjem, sepse ne fuqizohemi, frymzohemi nga një motiv një ajetit Kuranit që thot, bëj veprat mira, largohu nga të këqijat dhe largohu dhe shmangju të paedukuarve. Ne nuk thym përgjigje, nuk e kemi pas të vështirë. Ne edhe sot nuk themi, o ju që keni folur, ja ku janë shtëpijat, po ne shkojmë më larë se sa kjo dhe themi, vëllezër dhe motra të Thumanës, t'i gëzofshi shtëpijat e juaja. Dhe kështu vazhdoj. Kësha boj letër gjasë me folë pas jërë se kam pa. Flasë do të me letër, por vete kam shkryt, pra po filova duke folë, nuk e interpretoj do të këshu. Po s'kam dash të haroj dhe ne i detaj, edhe ne i gjoj që gjithë se cilit t'i shkoj mesajji edhe gjërat që duen në vëndin e vetë. Gjithë se si, jam i knaqër për diçka, për t'am përmbyllë fjallën time. Jam i knaqër që duruam. Jam i knaqër që bashkëpunuam. Bashkë me kryeministrin Rama kemi pasi altë madhë. Kush e boni Thumanën? Unë jam shmangë, duke u bazuke ajeti. Kam parë në Facebook kryeministrin këtë e përgjigje. Shpjet individuale i ka fondacioni, këto i kemi ne. Ishte shpjegim i pashpjegushëm. Se duhet vinim sot këtu edhe të shpjegohet një ere mirë. Fondacioni Firdevs ka bërë vetëm këto 150 shtëpia. Këte tokë, na e ka dhënë dispozicion qeveria shqiptare për banorët e Thumanës, jo për Fondacionin Firdevs. Ne kemi bërë vetëm këto 150 shtëpia, të cilët t'i gëzojnë ato që do të hynë. Pallatet, ambulancën, fusha dhe çdo gjë tjetër i përket qeverisë shqiptare. Por shqiptarët i pjesë kanë, o ti o unë, jo ka dhe bashkëpunim, ka dhe ndërtim Thumanës, kështu siç e shikoni sot. Prap mendoj se e kam shpjegu, po prap nuk është plotësisht se ka njerëz që nuk e kanë dëgjuar do ta shtrojnë njëjtën pyetje në të ardhmen. Vëllezër dhe motra nderuara, jam shumë i kënaqur që në këtë Fitër Bajram neve erdhëm dhe përurojmë 150 shtëpijat për 150 familje të Thumanës. Jam shumë i kënaqur për një gjë të vetme, se të thuash besoj Zot është e lehtë. Se të thuash jam besimtar është shumë e lehtë. Por që ti jesh besimtar i cili duron, dhe profeti Muhammed ka thënë kush duron dhe ka durim, ajo është dhurat e madhe. Unë jam shumë i kënaqur në Fitër Bajram të them që besimtari i vërtet është vetëm ai që adhuron Zotin dhe besimtari i vërtet është ai që kur ka tmerrës i Thumanës duron, përpiqet, sakrifikon dhe ndihmon shqiptarin e vet, sepse të thuash jam besimtar është e lehtë, po të dalësh nga ignoranca në dituri, nga errësirat në dritë, nga djalli i markuar tek i madhi Zot, nga vetë shkatruese tek virtyti. Po të thuash besimtar dhe pastaj të merresh me fjalë, të ofendosh, të përgojosh, të bësh tash e them, kjo nuk është besimtar. Kush e ka zemrën e bukur, kush e ka zemrën mbushur me dashuri, kush e ka zemrën të mbushur me paqë, ky është besimtar i vërtet dhe ne si besimtar ishim afër vëllezërve dhe motrave në Thuman. Ti gëzoni shtëpitë e Zotit ju beqatoft gjithë. Thumana është dhe do të mbetet në zemër të shqiptarve. Kjo qytetë e lulëzuar sot është simboli bashkimit dhe solidarizimit. Është simboli humanizmit dhe dashurisë. Nëpërmjet këtij misioni të fuqishëm, shqiptarët treguan edhe një herë se edhe pse të ndarë në Troje, në zemër janë një.
mia, resi zemër qytelia, o sa e madhe, o a Shqipnia. E një jetë që në burnon Ashtë një gjuhë që flasim tane E një tokë që e trasim nane Ashtë një gjuhë që flasim tane E një tokë që e trasim nane Shamatanin via via Ashtë Kosova o ashtë Shqipnia Qiftelia, o sa e madhe, o a Shqipnia Fort, në gjama danin via Via, ashtë Kosova, o a Shqipnia Resi zemër qiftelia, o sa e madhe, o a Shqipnia Gjamatanin via via, është Kosova, Ane ju, o është Shqipnia pas, pas, Resi zemër qyftelia, o sa e madhe, o është Shqipnia Gjamatanin via via, është Kosova, o është Shqipnia O resi zemër qyftelia, o sa e madhe, o është Shqipnia Gjamatanin via via, është Kosova, o është Shqipnia Resi zemër qyftelia, o sa e madhe, o është Shqipnia O jo nuk shuhe Jo Shqiptaria Zotë e dashi për një.